Rrugët dhe rrugica dytësore nëpër lagjet të Pogradecit kanë fituar këtë verë vëmendjen e bashkisë Pogradec, e cila ka nisur rikonstruksionin e tyre me shtrimin me asfalt dhe ndriçime respektiv. Në fokus të kronikës sonë është rruga përmes pallateve në krah lumit të qytetit, lagje numër 3 të Pogradecit. Prekohsh nuk ishte vënë dorë në këtë ambient, që për hir të vërtetës duhet thënë, në çast të shira zhmbushej nga gropat e ujit. E me sa duket asfaltimi i rrugës do të mbarojë shumë shpejt, duke i rikthyer asaj estetikën e munguar.